Material pas materiali arritëm kështu dhe në përfundim të kësaj epizode për të lënë ta kem qemi shnosh rahat të premten tjetër. E ju deri atëherë keni rubrikën e lajmeve vendore. Nga unë Albina për këtë herë natën e mirë. Kjo javë u karakterizua me disa publikime të këngëve të reja. E nisi me Fifin, e cila publikoi një balad fantastike të titulluar Nale. Tekstin e ka shkruar vetë ajo, producent është Apollo. Imagine Films u kujdes për anën vizuele, teksa shfaq këngëtaren bashkë me balerinin Graziano Tagane. Me baloa ditë më parë erdhe dhe Alban Skëndera i këngëtari plesoi si kur të dia me tekst dhe muzik nga vetë ai. Mario Deda u përkujdes për tingujt e pianos. AK Records realizoi miksimin dhe masterizimin. Videoklipi u vizualizua nga Full Moon Production me regjisore Claudia. Tani kemi një super lajm për fansat e tij. Pas disa viteve pa uzë, Spiro Qaku vendosi të rikthehet me një projekt që mban titullin Shpirt. Teksti kësaj prurje u shkrua nga vetë artistit, teksa bëri dhe muzikën, producent është Kledi Bahiti, kurse miksimin e bëri Alandi. Videoklipi u punua nga regjisora Claudia dhe Full Moon Production. Adrenalina thot Sabianë këngën e re në duet me Bianca, muzika u punua nga Marcel Gunga dhe Saja, e cila shkroi tekstin, producent është Gravity Music, videoklipi u vizualizua nga Full Moon Production. Greta Koç është në pritje të ëmbël, por kjo nuk bën dal nga risit në muzikë. Mbesa ime mban titullin projekti i ri që ja bashkan gjeti dhe videoklipin realizuar nga Magic Production. Për tekstin u përkujdes Edlir Begolli dhe Greta, e cila bëri dhe muzikën. Zani erdhi nga Mozik, javën e kaluar në Zoom ju njoftoi që reperi ishte parë në studio, teksa i ka incizuar disa këngë dhe njëra prej tyre doli në dritë. Ky projekt muzikor u punua nga Arzon, teksti si zakonisht u shkrua nga vetë reperi kosovar, të menjëherëshmi ishin reagimet e masës që vargjet janë kushtuar Loredanës. Edhe shoku i Mozik Ledre solli një projekt të ri, bëhet fjalë për Paranormal, muzika punuar nga Big Bang, teksti u shkruan nga vetë reperi ku vargjet kanë të bëjnë me jetën e tij private. Një bashkëpunim i ri erdhi nga Ylli Limani dhe Sidarta. Spiti titullohet ky projekt muzikor, teksti në secilës se kanë shkruar vetë ata. Miksimi dhe masterizimi u realizuan nga Beyond at Final Sound Studio. Mike së shpeti vjen me këngë të re, këtë ka bërë të ditur vetë ai duke publikuar një sekuencë të shkurtër të kësaj risie, cila do të jetë e zhanrit balad. Reperi ka vendosur të jetë shumë aktiv deri në fund të këtij viti.